Armikja e Zotit Trump, Liz Cheney, u mund në zgjedh para prakët të GOP-së në Wyoming. Përfaqësuesja e Wyoming, Liz Cheney, kundërshtare më e ashpër republikane Donald Trumpit në Kongres, u mund të zgjedh para prakët të GOP-së të martën duke rënë ndaj një rivalje të mbështetur nga ish-presidenti në një garë që përforcoi kontrollin e tij mbi bazën e partisë. Kongresmenja e mandatit të tretë dhe aleatët të saj hynë në dritë të dobët në lidhje me perspektivat e vetëdijshme se mbështetja e Trumpit i dha Harriet Hageman një rritje të konsiderueshme në shtetin ku ai fitoi me diferencë më të madhe gjatë fushatës në vitin 2020. Cheney tashmë po shikon përpara drejt një ardhmë politike për tek Capitol Hillit, e cila mund të përfshijë një kandidim presidencial në vitin 2024, duke vënë atë një kurs tjetër për plasje me Trump, por zgjedhësit folën. Megjithatë, rezultatet ishin një kujtesë e fuqishme të zhvendosjes së shpejtë të GOP-së në të djathtë. Një parti e dominuar diku nga konservatorë të orientuar drejt sigurisë kombëtare, miqësorë ndaj biznesit si baba i Cheney, ishte vendos presidenti Dick Cheney, tani i përket Trumpit, i animuar nga apeli i tij populist mbi të gjitha nga mohimi i humbjes në zgjedhjet e 2020-s. Këto gënjeshtra, të cilat janë refuzuar plotësisht nga zyrtarët e zgjedhjeve federale shtetërore së bashku me vetë prokurorin e përgjithshëm të Trump dhe gjyqtarët që ai emëroi, e shëndruan Cheney nga një kritikë rastësishme ish presidentit në zërin më të qartë brenda paraemrimit të GOP-së, ai profesor një kërcënim për demokratët. Ne po përballemi një moment kur demokracia jonë është më vërtet në sulm të kërcënim, tha Cheney. Pranësh në të gjithë bordin e republikanëve, demokratët e pavarur besojnë tek liria dhe kujdesen për kushtetutën dhe të ardhmen e vendit, kandidaturimin ta vënë atë mbi partinë. Megjithatë, demokracia në veprim ishte rezultati i këtyre zgjedhjeve. Nëse Cheney përfundimisht kandidon për presidente, qoftë republikane apo e pavarur, mos prisni që ajo të fitoj tre votat elektorale të Wyoming. Ne na pëlqen Trump, ajo përpoj të fajson të Trumpin, tha votusi Cheyenne Chester Barkle për Chelsea. Unë nuk i besoj Liz Cheney.